Trump e pati armiqt natyral të tij që ishin demokratët dhe nga ana tjetër pati betejat brenda për brenda të vetëve, po thua. Kjo është ideja e këtyre 4 viteve të presidencës Trump. Eksaktësisht, sepse ai bëri, ai të punosh për popullin, që mendoj unë dhe mund t'jap ca shifra më prapa, që bëri ai për popullin, vjen me armiq. Bëri armiq Wall Streetin, bëri armiq Evropën, bëri armiq industrinë e luftës, dhe gjitha këto bën bashkë në 3 nëntor. Bëri armiq media, rrjetet sociale, e të gjitha që siç e dim ne i hoqën të drejtën e fjalës, i kanë hequr të drejtën e fjalës, pra Ayatollah ka Twitter, presidenti Trump nuk ka Twitter, gjithashtu përpara se të ishin zgjedhjet, të gjithë to media sociale ndaluan publikimin e historive për djalin e Joe Bidenit, Hunter Biden, të cilat kanë dalë të vërteta tani. Pra, të gjitha këto u bashkuan dhe ne pam atë që ndodhi me datë 3 nëntor.